Taksat nuk janë për të paguar pensione. Taksat janë për të paguar të gjitha ato që i duen shtetit që të funksionoj dhe për të financuar zhvillimin. Taksat janë, nëse do t'i ndanim në mënyrë brutale, taksat janë për fëmijët. Sigurimet shoqërore janë për pensionistët. Taksat janë për shkollat, janë për qeret, janë për kopshtet, taksat janë për kujdesin shëndetësor, taksat janë për infrastrukturën, e për gjitha tjera, plus edhe gjitha shërbimet. Taksat janë për të financuar mësusit, për të financuar mjekët, për të financuar punojësit e policisë, etj. Që të gjithë këta janë në shërbim të shoqërisë. Ndërsa sigurinë shoqërore janë për të financuar drejt për drejt pensionet. Dhe kush i shmanget, praktikisht i heq pensionistëve drejt për drejt të drejtën që të marrë një pension më të mirë. Ne kemi bërë një reformë 2014 dhe nga ju reformë e kemi rritur në afro 300.000 numrin e kontributëve në sigurinë shoqërore. Se ishte për tokë fare. E kemi rritur në afro plus 300.000. Por, ka ende një shmangje të konsiderueshme. Jo më nga puna në të zezë fare, por nga deklarimi jo i vërtet i paga. Dhe mjafton të shikojmë çfarë ndodh me ndërtimin, apo të shikojmë çfarë ndodh me turizmin, ku e dim shumë mirë që pagat sot janë në nivele konkuruese me të gjithë rajonin, dhe në turizm pagat janë thuajse sa Greqia, dhe ndërkohë deklarimi i pagave është shumë më i ulët, sepse qoftë punëdhënësit, qoftë punëmarrësit, mendojnë që këto para që janë për pensionistët, janë një ngarkesë që ata mund të heqin duke i shkelur syrin njëri tjetrit. Dhe ajo që ndodhë faktikisht është, kur ne mbledhim taksa, ato mblidhen në buxhet dhe projektohen për si do shpenzohen vitin e ardhshëm. Kur ne mbledhim sigurinë shoqërore, ato me njëherë meren nga ata që janë sot në punë dhe kalojnë tek ata që sot janë në pension. Me njëherë. Dhe për këta arsye, ne e kemi bërë një plan tjetër, një plan shumë agresiv për të frenuar vjedhjen e pensioneve nga sipërmarrësit, nga sipërmarrjet, por edhe nga ata që janë punëmarrës dhe që pranojnë që të marrin në dorë parat të cilat ju bëjnë atyre na bëjnë një dëm dyfisht. E para duke i thënë punëdhënësit, shiko, unë po t'jap 400 euro me bankë, se duke qenë ose 500 euro me bankë, se deri në 500 euro nuk ka tatim fitimi, po t'jap 500 euro me bankë dhe po t'jap dhe 200 tjera në dorë dhe kështu i ketë komplet për vete dhe spaguan taksa për pensione e për shëndet. Ato nuk janë taksa. Ato janë një financim që ti e bën sot që të dali pensionin ndryshe nesër. Dhe sot që flasim, ka një pafundësi ankesash në Institutin Sigurimi Shoqërore, çdo vit, sepse kur njerëzit dalin pension, habiten me pensionin që marrin. E thonë, po s'ka mundësi ta kem kaq pensionin, se nuk më del llogaria, se unë pagën e kam pasur më të lartë. Po në fakt, kanë pasur më të lartë pagën duke futur aty dhe atë që kanë marrë në ndorë, por ajo që kanë marrë në ndorë nuk figuron në regjistrin e shtetit, dhe shteti llogarinë e bën me regjistrin, nuk e bën me çfarë ke marrë në ndorë. Dhe faktikisht, ti i ke hapur vetes një grop ku bie vetë brënda kur del në pension. Por, ndërko,
ke bërë dëm edhe për pensionistin që duhet i merte ato lekë çdo muaj. Se kështu funksionon. Ndërkohë që unë jam në punë, paguaj dhe për prindrit e mi që janë në pension, dhe kur unë dalë në pension, fëmijët e mi që janë në punë, paguaj dhe për mua që janë në pension. Është zinxhir. Pra ti sigurime shoqërore i paguan për vete, dhe për këtë arsye, aq sa paguan sigurime shoqërore, aq të del edhe pensioni. Mbi atë bazë të del pensioni. Mbi bazën e kontributit që ke dhënë. Kush nuk ka dhënë kontribut, ose ka dhënë një kontribut më të ulët, sepse ka rënë në kurthin e paras të marrë në dorë, e thotoj se po e marrë tani se, ajde se kur dalë në pension, se kështu na duke, edhe ne kur ishim, kur shifshim ato tabelat, ato lajmërimet që vdiq filani 55 vjeç, thoshim po ky ç'bënte 55 vjeç, shumë i vjetër paska qenë. Tani që 55 kaloi, thu po pritmë se e kemi jetën përpara. Vjen shumë shpejt. Dhe për këtë arsye ne do ndërhyjmë shumë fort kundër kësaj vjedhje, sepse duhet patjetër të arrisim volumin e të ardhurave nga kontributet e sigurimit shoqërore për të pasur një rritje të ndryshme të pensioneve. Tani e përmendi Belinda, duhet as si edhe unë këtu në vëmendje që u bë një bolori e madhe me atë 4.1% e indeksimit, se këtu tani ju e dini mirë edhe në fakt për hir të vërtetës pensionistët në Shqipëri janë analistët më të mirë politik dhe prandaj edhe nuk i hani ato broçkullat e atyre që shtrihen nëpër koltuqe çdo natë nëpër klubet e televizorve edhe ça nuk thonë e ça nuk sajojnë e ça nuk shpifin e ça nuk akuzojnë. Por sidoqoftë u bë një bolori e madhe për faktin se këtu kanë dalë shumë tani që thonë na jepni ne votën se ne do të bëjmë pensionin 400.000, e do e bëjmë 500.000, e do e bëjmë 1 milion, se kush nuk ka gjë në dorë e bën dhe 5 milion. Ta haj kush ta haj, pastaj shifemi herën tjetër. Ndërkohë që ne që e kemi detyrimin dhe që e kemi në dorë vendimin, duhet matemi shumë mirë. Ai 4.1% nuk është rritje pensioni. 4.1% është indeksim. Është me ligj. Ligji e ka që çdo vit duhet ndërhyr për të kompensuar rritjen e çmimeve.